Do të kalojmë tani tek Big Brother VIP Kosova, duke se Shipe Hysenaj dhe Adri Rogaqi kanë diskutuar rreth një situate, dhe pse ata kanë një raport shumë të mirë me njëri tjetrin, një raport që ka tërhequr vëmendje në rrjetin social, duket se Shqipja i ka thënë dy fjalë. E ndjekim materialin. Shipe Hysenaj dhe Adri Rogaqi e kanë diskutuar një situatë pas përfundimit të spektaklit të Sënës, teksa po darkonin në bord, dyshja kanë qenë duke folur dhe për ngjarjen, duke thënë mendimet e tyre. Mbaj mendimet për veten, mbaj sekretet tuaj, u drejtua Adri, Shipes me një ton më të lartë. Mos më thuaje e ditë jetë do ta mbaj sekretin apo nuk do ta mbaj, s'të duhet dy, nuk mund të të them çdo gjë në sekond, nuk e bëj tha ish konkurrentja e përputhen. Ata krijojnë një raport të mirë së bashku, ndonse shpesh shihet të kenë probleme të tilla. Shipe ka thënë disa herë që nuk pajtohet me mendimet e Adrit dhe për këtë kundërshton në të shumtën e rasteve. Adri Liriane dhe Shipja tashmë janë një grup brenda shtëpisë së famshme.